për pak dhe më të thjesht për publikun. Cilat do të jenë vepra që do të jenë të gjitha aty? Pra janë 12, u përmendën disa në insert, por cilat do të jenë këngët? Do hapet me Samban mend, po nuk kujtove më njëherë, nuk ka problem. Do hapet me një valle, vetëm një valle që është aty. Dhe pjesa tjetër janë këngë. Është një këngë që e dyta në radhë, për shembull, është dedikuar mbretëreshës Safërdit, nga ku mjeshtri ka origjinën. Nga Dumreja, aty është gjetur një statuj, ku janë dhe parthinët, janë fiset e para ilire, kështu që pikërisht, edhe është gjetur një nga 90 liçenet që janë në Dumre, është gjetur statuja e Afërditës, dhe shumë, me që jemi këfja, poqa, të mbushura me dedikime, adhurime që i bëshin kësaj përëndeshe, dhe i dedikoj këtë këngë. Pastaj vazhdojmë me këngë të tjera që janë këtu Male u Male, por shumë i këndon Afërditën e këndon Anisa Dervina, këngëtare shumë e njohur. Ndërkohë dhe këngëtarat shumë njerëz. Male u Male, Balad për nëna dhe Poçari i këndon Selami Kolonjo. Ai kemi rrin, nga ai kemi të dëgjuar gjithmonë. Kemi nderin ta kemi Selamiun. Edhe përshëndes, janë këngë që janë shumë të famshme, domethënë mjafton të them titujt. Pastaj vazhdon me Drini Bardhezi dhe Kosova Kosova që i këndojnë çifti Shkodran Tolaj dhe Besiana Mehmedi. Dhe ato kemi fatin t'i kemi. Pastaj vazhdon me Shqipëria Baçë e Zotit, një këngë e re e mjeshtrit, dhe Mora Fjalë që i këndon Shkurte Feza. Ke Mora Fjalë. Një sekond, lutem. Regjia, kemi një mbulim, lutem, nga stadiumi. Pa. Ta shohim pak nëse duhet ta kemi edhe me Z. Ti janë emocionuar sepse ka këngë patriotike, po dhe jam Evropë, është një këngë e cila na ka tronditur të jetën. Sepse e para një herë është një këngë që këndohet në stadium. Dhe Naim Gjoshi nuk është një personazh vetëm i Shqipërisë, dhe jo vetëm i Kosovës, është edhe në Maqedoninë e Veriut. Të gjitha trevat është folse. Mund të themi që është këngët i kam një stil patriotik shumë. Me që më pyetët dhe pak më parë, domethënë është kompozitor që flet shqip. Domethënë edhe ne profesionistët që e shqyrtojmë apo e studiojmë këngët e tij flet shqip. E kam përmendur shumë personalitete të tjerë që s'dua të përmend. Përveç kësaj ka shumë patriotizëm dhe ka shumë shqiptari brenda këngëve të tij. Mos harrojmë që tekstet i bën dhe vetë shumicën e teksteve, sepse ka qenë dhe mik i ngushtë me të madhin Dritor Agolli. Kështu që edhe me Poçarin mua më ka treguar veçmas që pikërisht që i ka thënë, domthonë kjo poezi do ngeli falte me modesti nga i madhi Dritor Agolli, kështu që çfarë moshe ka nëse mund të pyet? 73 vjeç. Është i ri akoma, do punoj dhe do kompozoj ende, kështu që dhe do ta shijojmë këtë koncert. Po artistët pranuan më njëherë sepse janë artistë angazhuar, po marrim rastin e Shkurte Fezës që është nga ato këngëtar formula. Dhe Ilir Shaqiri që do e përmendja për në fund që kemi Udh dhe Mia jam në Evropë që edhe un fakt kam shumë të veçantë si këngë. Nuk fitoi, por kemi pavarësinë e shqiptarëve atëherë. Por midis tyre kemi dhe MMD-u, një këngë të re që ka bërë për fëmijët. Të qendra kulturore fëmijëve në Elbasan. Dhe në fakt janë këngë realisht që flasin shqip, edhe vetë këngëtarët ishin të ekzaltuar në fakt. Ne kemi qenë në kontakt këto kohë dhe i falenderoj. Kanë qenë jo dashamirës, po sa e morën vesh lajmin për çfarë bëhej fjalë, janë treguar super të kapësh më vetë, janë të gjithë të vështirë ata. Disa prapatur janë shumë të vështirë për tu arritur dhe jo më të vinë të gjithë një ditë. Përmend vetë, po janë të mëdhenjtë skenës ato. Të mëdhenjtë skenës tonë. Kështu që për mua ka qenë kënaqësi, komunikoja dhe që do dirigjoj një orkestër dhe që të gjitha do jenë live dhe mjeshtrat të gjithë do këndojnë live. Kështu që është realisht përgjegjësi dhe është një kam përshtypje që këngëtarët e kuptojnë më mirë se kush është personi që ja jep këngën dhe prandaj ndoshta kanë këtë ndjesie. Le të themi janë miq shtëpi, janë bashkëpunëtorë. Prej vitesh bashkëpunëtor, miq, e duan shumë, me sa kanë vënë re, dhe Naimi i do shumë, kështu që është një lidhje për te dhe vetëm muzikës apo artit.